Avokatët penalist kanë thyer bojkotin dhe kanë marrë pjesë në seancat gjyqësore. Kreu i kësaj shoqate, Sajmir Vishaj, e cilëson të gabuar vendimin e Komitetit Drejtues të Dhomës së Avokatis me argumentin se rruga e vetme për të kundërshtuar hartën e re gjyqësore mbetet gjykata kushtetuese. Që në momentet e para, ku kemi rëndjeni me vendimin e Komitetit Drejtues të Dhomës së Avokatis, ne nuk kemi qenë dakord. Mendoj që greva nuk është mjeti për të realizuar qëllimin. Dhoma e avokatëve të Shqipërisë i ka të gjitha mundësitë dhe mjetet të drejtën e aksesi për të drejtuar gjykatë kushtetuese ndaj vendimit këshillar gjyqësor. Ne me grevën nuk kuptojmë të jenë ditë pushimi. Ne do i përgjigjemi interesave të klientëve tanë, të cilët kanë paguar për të marrë shërbimin, por mendoj që rruga që është zgjedhur për të bojkotuar seanca gjyqësore, mendoj që nuk është zgjidhje. Avokatët, sipas Vishajt, nuk janë e vetmja palë që dëmtohen nga ky vendim i KLG. Për këtë arsye, ai kërkon Dhomës Kombëtare të Avokatisë që të mos bëjë presione me heqje licencë ndaj avokatëve që marrin pjesë në seanca, por të bashkëpunojë me palët e tjera që preken nga ky vendim. Dhoma nuk është një dhomë private. Dhomë private për të hequr licencat, për të bërë një lloj presioni. Avokatët të gjithë duhet të respektojnë instancat. Por nuk mund të bësh një presion që unë do të heq licencën. Cili jeti që do të heq licencën? Unë mendoj që ka vend ende që Dhoma Avokatis në bashkëpunim me palët, sepse nuk jemi vetëm në palë, këtë duhet të kuptojmë. Dhe kjo arta gjyqësore prek interesat e të prokurorëve dhe gjyqtarëve. Pra, Dhoma duhet të hyjë në bashkëpunim dhe me shoqatat e prokurorëve, me unionin e gjyqtarëve për të qenë palë, sepse arta nuk prek edhe cënon vetëm interesin e avokatit. Cënon dhe interesat e palve në proces janë prokurorët dhe gjyqtarët e atyre rrethëve gjyqësore që cënohen. Por teksa penalistët kanë marrë pjesë në seanca, në rrethe avokatët kanë vijuar protestën. Vetëm në gjykatën e Korçës u anuluan këtë të mërkurë 70 seanca. Sipas avokates Evis Miço, pjesëmarrja në seanca është e vetmja mundësi që KLG të tërhiqet. Po nuk është ky momenti, sepse tashmë nuk kemi akoma një akt normativ që të jetë miratuar propozimi KLG-s. Pra KLG-ja ka marrë vërtet një vendimarrje për numrin e gjykatave, kjo do të miratohet me vendim Këshillit Ministrave në diënin tonë. Dhe në momentin që do të miratohet me vendim Këshillit Ministrave, dihet rruga ligjore e goditjes së vendimit Këshillit Ministrave, një akt normativ i cili cënon në fakt interesin publik. Nëse Këshilli i Lartë Gjyqësor nuk merr një vendim brenda datës 17 qershor, avokatët nuk përjashtojnë as bojkotin e masave të sigurisë. Po shkazimet mund të vijojë bojkoti, mund të ketë mbase bojkot, këtë nuk jam unë autorizuar ta them, mbase bojkot mbase edhe të masave të sigurisë, të cilat janë kanë më shumë ndikim dhe janë do të krijojnë problematika të mëdha për sistemin. Këtë nuk e them unë, mendohet ka propozime të natyrës.